Ka ndiku muj me thonë në njërë shumë pozitive, po dhe në njërë negative. Pozitive atë në gjithë e rrashtë se më ka bu me kuptu rancin e jetës, se sa duhet me shkri njëri dashni të njës të dashnë kërë e ka mundësin me shkri se nuk e di që ka me ndu. Jom shumë organizume, në krejtë në gjitha rrugë, spita, në gjitha sferat e jetës, se shfarë që ka me desh me bo, jom shumë organizume dhe di se si me shku me i bo gjanët. Negativisht me i me thonë që më ka ndiku pak në kujtes atë të, shpesh nuk më kujtë, të folë një herë me babë në që shtët, po ma të regonë, hej, mi ka të kujtuat që të anëgjarja, e po më pëndohen, në ashtot, jo, së po më kujtuat, heq, babë, a i këtë të mërës po të kujtuat, atë bakë kemi një sen që nuk harohat, ashtë e po mrej që edhe së shoshnija kur folën, ka bo me hup ato. Edhe me i me thonë që kërë po jam qëtar, po jam komplet tjetër, të kom një falej disponimi shumë adopë si të kërë kom djesh, po jam shumë pak e gëzume. Edhe përveç asajna, kom kujtu që nuk më kanë ndiku për shkak se të kemi qenë e verast të mi pasë të më krupa vdekon, edhe njës që kanë hekë shumë rrugës. Edhe me i me thonë një kësajnëbet që ka qenë me neve në kërë, fatkesish ka vdekë, kure kemi këbo majan, me to kemi ndaj 2 mujde, veqës kemi së kemi tjenë i tenë, prej ditë në bakë kemi kalu, e ato besë më kanë viku, ta sheshon më kanë i herë, ashtu të cinon të rishos, e kom i falloj stresit vogël, kur më kujtuhan ato gjonat.